Dhe pas librit padyshim do t'i rikthehemi politikës, zhvillimeve të ditës së sotme, por edhe pritshmërive për në vazhdim, çfarë po ndodh me opozitën shqiptare, çfarë do të ndodh me Partinë Demokratike, me paralajmërime, me ultimatume, në fund të ditës të dyja palët thonë një gjë, nga ky proces ne do dalim më të bashkuar dhe më të fortë se kur. Se si do të ndodh kjo, mbeten ndër për të parë. Zoti Besnik Mustafa është me mua në studio mbrëmjen e sotme në Radar për diskutuar së bashku pikërisht për atë çfarë po ndodh në opozitën shqiptare. Përshëndetje, mirë se erdhët zoti Mustafa. Faleminderit për ftesën. Data 5 janar po mbyllet pak nga pak. Kjo ishte dita e ultimatumit kur Lulzim Basha duhet të linte selinë e Partisë Demokratike. Një pjesë e grupit rithemelues Partisë Demokratike kanë mbritur sot në seli, dyert ishin të mbyllura. Po, ishte një pamje turshme, për mua Lulzim Basha me blindimin e dyerve bëri aktin e fundit kundër Partisë Demokratike, nuk ka ku shkon më keq, pastaj se ç'do ndodh me datë 8 nuk e di, por më keq se kaq lidhur me imazhin e Partisë Demokratike, lidhur me rolin që pritet të luaj Lulzim Basha, që pretendon të luaj Lulzim Basha, si dhe ata që e mbështesin, këtu ka arrit pikën e fundit. Domethënë është një. Po, nga ana tjetër zoti Mustafaj ka një tjetër paqartësi që besoj se vlen të diskutohet. Këto ultimatumet që jepen, pra deri në datën 5 duhet largohesh, dhe ne menduam që sot kush e di ç'do të ndodhte në Partinë Demokratike, por nuk ndodhi asgjë. Shikoj, prandaj pikërisht se nuk ndodhi asgjë, do të thotë se nuk janë ultimatume, është një kalendar. Grupi për rithemelimin e Partisë Demokratike ka një kalendar, pasi ka bërë kuvendin, pasi ka bërë edhe referendumin për valorizimin, për t'ju dhënë vlerë vendimeve të kuvendit lidhur me shkarkimin e Lulzim Bash, tani ka një kalendar tjetër, dhe këtë kalendar ja ka bërë njohur Lulzim Bash. Lulzim Basha nuk e njeh atë kuvend, nuk njeh referendumin 44.000 antar të Partisë Demokratike që kanë votuar për shkarkimin e ti, nuk njeh as këtë korespondencë, po e quaj unë në vazhdim me grupin e rithemelues të Partisë Demokratike. Duke i vënë blinde, dyerve, duke i mbyllur Partinë Demokratike fizikisht, nuk është puna për ta mbyllur si metaforë, duke i mbyllur fizikisht, pra që deputetët e Partisë Demokratike nuk kanë drejt të hynë brenda, ai në fakt tregon se është i vendosur që t'i shkoj deri në fund kësaj rrugë ku gjithçka mund të ketë, por nuk ka politikë. Kriza në Partinë Demokratike është një krizë politike. Dhe Lulzim Basha, nëse do të jetë pjesë e zgjidhjes kësaj krize, duhet të bëj politik, nuk bëhet me ndrim bravash. Dakor, se çështja e bravave është bërë edhe simbolike tashmë, por që është dhe kaq reale sepse po fizike dhe është reale. Sepse po ndodh. Nga ana tjetër çfarë kemi? Kemi sekretarin e përgjithshëm Gazmend Bardhi, i cili thotë ne thjesht po bëjmë punime brenda selisë Partisë Demokratike, po e rikonstruktojmë, po shtojmë ambientet e punës. Kushdo antar i Partisë Demokratike apo deputet të lajmërojmë përpara, të komunikojmë me administratën dhe bujrum le të hyjë brenda selisë. Gjinjen nuk ka turp më as Gazmend Bardhi. Gjinjen më vjen shumë keq që përdor këtë. Çfarë do të realisht brenda selisë zoti Mustafa? Se ju jini 300 njerëzve aty normalisht. Po, jam, është realisht një blindim? Është realisht një blindim. Është një blindim përderisa nuk mund të hapen dyert. Tani a kanë vënë blind ata apo s'kan vënë blind, a kanë vënë vetëm drasa, nuk e di. Nuk është kjo problemi kryesor. Problemi kryesor është për mua që Lulzim Basha e ka mbyll selinë e Partisë Demokratike, domethënë e ka mbyll veten në një bunker, siç po i thon kundërshtarët e tij, dhe nuk bën politik. Partia Demokratike është një strukturë politike. Ajo ka nevojë që krizat e saj të zgjidh me politikë. Lulzim Basha nuk bën më politikë, bën vetëm nga këto artifice të cilat në fund fundit nuk çojnë asgjë kundi dhe çojnë vetëm në shkërmoqjen e mëtejshme të Partisë Demokratike dhe në bllokimin total të opozitës për të luajtur rolin e saj. Se çfarë do të ndodhë në datën 8 janar, pra ditën e shtunë ku është paralajmëruar një protestë rreth e qark se lisë Partisë Demokratike, duat ndali me pak të gjua që po përdoret nga të dyja palët, zoti Mustafaj. Zoti Basha, zoti Bardhi, po ashtu e kem gjuar të flasë
për shoqëruës të Zotit Berisha si njërës të inkriminuar, njërës që merren me shitje kokaine, e të tjera si këto. Njërës të shpallur në kërkim, madje edhe me emra, e të tjera si këto. Një emër kanë dhënë deri tani, nuk di emra. Nuk di emra të tjerë. Pra, shoqëruës të Sali Berishës, që njërës të inkriminuar, ai nuk ishte, ishte një nga pjesëmarrësit, unë nuk du të bëj avokatin e tjerës, nuk më intereson. Ishte një, do të thënë, gjë, prania e tij është e palejueshme në atë rast dhe për këtë besoj jemi dakord gjithë. Tani, Përgjësimi nga ana e bashkës tregon përpjekjet e tij të vazhdueshme për të kapur në gjëra periferike. Nuk janë këto kryesore. Dihet, Sali Berisha ka shumë gjunahe në jetën e tij politike, por një gjë dihet e sigurt nga të gjithë shqiptarët, ata që e duan dhe ata që se duan. Sali Berisha nuk ka lidhje me kriminelt dhe as me njerëz të inkriminuar. Nuk ka mundur kur një inkriminuar t'i jap dorën Sali Berishës. Pra në këtë kuptim nuk është ky problemi kryesor. Gjithë ajo retorika e Bashkës dhe e bashkëpunëtorëve të tij për ta spostuar në këtë aspekt është një përpjekje në fakt për t'u largu thelbit të problemit. Çfarë do të ndosë në datën 8 janar? Po është njoftu një protest, mu më duket një protest që se që kuptim ka një protest në oborën e Partisë Demokratike, e din ata që do ta bëjnë, sepse është një protest kundër një pjesë të vetes, do mblidhen demokrat. Pse kundër... ka quajtur kombëtare? Po kombëtare sepse do vinë demokrat nga gjithë Shqipëria, sepse nuk ka unë kështu e lexoj se nuk ka asnjë arsye që në atë protest marrin pjesë jo demokratët. Ky është një problem që na përket deri tani vetëm ne demokratëve, antarësisë së Partisë Demokratike. Nuk është një problem që zgjidhet me solidaritetin, me mbështetjen apo edhe me ndihmën e jo antarëve të Partisë Demokratike. Antarët e Partisë Demokratike sot janë në një gjendje të rëndë në raport me partinë e tyre dhe po kërkojnë ta zgjidhin. Do mblidhen në oborë për t'i treguar fizikisht edhe një herë Lulzim Bashës se sa shumë janë që nuk e duhen. Tani, a do e lexoj Lulzim Basha këte protest, le ta quajmë, në borën e Partisë Demokratike, politikisht apo jo, unë jam i bindur që jo tashmë. Atëherë, çfarë fitohet? Çfarë fitohet? Do të thënë kjo, sepse është një impas. Është një impas shumë i madh. Zot Mustafa, sepse edhe po nuk u bë. Ju keni parasysh edhe kur bëhet një protest, palët kundërshtare fillojnë ato fotografimet nga lart të momentit të parë, të momentit të fundit. Ishin një pak, ishin shumë, pra fillon kjo betejë e numrave. Përsëri, kjo është betejë e numrave. Betejë e numrave mua nuk më ka impresionuar asnjëherë dhe për mua nuk ka ndonjë rëndësi betejë e numrave. Për mua ka rëndësi zgjidhja dhe unë e shoh që ka hyrë në një impas, ç'është e vërteta. Prandaj unë në bisedë me ju dy herë ose tri herë të paktën, unë i kam kërkuar Sali Berisha të shpjegoj konceptin politik të rithemelimit. Sepse është u bë kuvendi, u ndryshu statuti. Unë jam dakord me gjitha ato ndryshime dhe janë ndryshime që bëjnë historinë e Partisë Demokratike, në më thënë në kuptimin që bëhet një statut më në fund që është i niveleve më të avancuarat një partije populore europiane, që siguron hapjen e partisë, që siguron meritokracinë brenda partisë, që siguron garën brenda partisë, etjere, etjere. Tani, ky është aspekt juridik i organizimit të partisë. Kurse rithemelimi është një koncept politik. Dhe si koncept politik, procesi për rithemelimin e Partisë Demokratike duhet të vazhdojë edhe jashtë Selisë. Selia është një simbol. Legitimitetin e një force politike, legitimitetin e një leadershipi nuk e jep ndërtesa. Legitimitetin e një leadershipi e jep antarësia. Partia Demokratike ka hyrë në procesin e zgjedhjes së kryetarit të saj. Deri tani ne nuk dim kandidatët. Ka thënë një fjalë në një foltore një herë Berisha, por nuk e dim vetë ai a do jetë kandidat. A do jenë tjerët në 22 mars? Berisha ka thënë saktësisht unë do të jem kryetari i Partisë Demokratike, unë do të jem kryeministri. Unë po them, e ka thënë një herë se ka përsëritur më. Por kjo do të jetë një garë. Statuti në ndryshimet e reja jep garanci për garë. Do të jetë një garë. Ne nuk dim, për mua pra personalisht po thoni unë, zoti Berisha duhet t'jap qartësi. Duhet t'jap vetëm jo në shëndrimin e tij dhe për pjesën që i takon atij apo. Po, ne demokratët presim tani më shumë se sa përqendrimin tek Selia,
u hap su hap, u blindua su blindua. Ne presim tani ve marrjen seriozisht të procesit të garës për zgjedhjen e kryetarit të ri. Gjithë përqendrimi i energjive, i forcave duhet jetë në këtë kalendar, sepse siç e thash, nuk e jep legitimitetin ndërtesa. Legitimitetin e jep vota e demokratëve. 44.000 demokratë që kanë votu me 18 dhjetor i kanë dhënë legitimitet këtij procesi. Atëherë duhet që Komisioni për rithemelimin, përveç sqarimit të konceptit të rithemelimit, të tregoj përgatitjet konkrete për garën. Duhet bërë garë. Duhet Berisha vetë të deklaroj nëse do jetë kandidat apo jo. Duhet të kandidat të tjerë, sepse në qofse bëhet një garë vetëm me Berishën, përsëri nuk është garë. Duhet të tjerë kandidat të njoftojnë veten. Edhe në qoftë se hynë me bindjen paraprake se Berisha fiton kësa herë, evidentohen personalitetet. Ne i kemi parë si bëhen primaret amerikane, zgjedhjet e leadershipit në partitë amerikane. Ai duhet jetë modeli. Dhe ky model do të konfirmoj që brenda Partisë Demokratike ka shumë personalitete. Nuk ka kuptim të jesh në politikë dhe të mos kesh ambicie. Por, unë i përmbahem bindjes time se Sali Berisha është sot de facto e sotmja e Partisë Demokratike në një mas të madhe, por nuk është e ardhmja. Pra, kjo duhet sqaruar, kjo duhet hedhur. Dhe nuk është e ardhmja, dhe duke mos qenë e ardhmja, për shumë arsye, atëherë duhet që kjo garë të shërbej për evidentim personalitetesh, për pasurim programi, sepse gjithë konkurentët do sjellin programe, do vinë na kërkojnë votën e demokratëve. Atëherë do sjellin programe, dhe duke sjell programe, ato programe në fjalë të fundit, ai që do fitoj, do t'i sintetizoj. Por kjo është për të sqaruar deri në datën 22 mars, kur pretendohet që do të mbahen edhe zgjedhjet. Po gara duhet filloj tani. Çështja është, dakord, po çështja është çfarë po ndodh ndërkohë. Po si mund të zhvillohet gara krejtësisht jashtë listës, jashtë kësaj pjese që ka ngelur Partia Demokratike? A sjell kjo sërish në mohim, në refuzim nga ana e Bashës dhe të tjerëve? Nuk ka më rëndësi refuzimi i Bashës. Gjithë fuqia e Bashës është e përqendruar tek bunkeri i ndërtesës. Ndërtesa u mor, nuk është kjo kryesore në konceptin tim. Procesi që ka filluar brenda Partisë Demokratike është kryesori dhe ky proces duhet të vazhdojë. Pastaj ndërtesa bie vetë, domethënë sepse ne jemi sot në një situatë pash në një televizion unë, një kronik ku bodyguardi i Gazmend Bardhit përzinte me përdhun një demokrat nga oborë. Një demokrat që unë e njoh, është demokrat i hershëm, shumë i hershëm i partisë, antar i Partisë Demokratike, militant. Tani, pse duhet të ketë bodyguard Gazmend Bardhi? Që kuptim ka? Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike s'ka pas kur bodyguard. Vjen puna që edhe Gazmend Bardhi me bodyguard, kush e di sa tjerë. Po shihet që po merren masa zoti Mustafaj, sepse gjithë ajo çfarë po mbarset opinioni publik në këto momente. Është kjo lloj propagande që aty do ketë dhunë, do të hyet me dhunë, do të shëm, do të shkatrohet Selia, do nxirret zvar Ulzim Basha të tjerë dhe nuk, kjo është fryrja që po i bëhet gjithë që opinionit deri më tani. Tani çfarë mund ndodhë, gjithçka mund ndodhë, un po them se si mendoj un gjërat. Për mua nuk ka arsye të ndodhë dhunë. Për mua nuk ka arsye të përqendrohet puna tek Selia. Selia është ndërtesë. Pra në gjykimin tuaj, ajo protestë datës 8 nuk ka ndonjë vlerë. Ajo protestë do të jetë një rikonfirmim i referendumit të 18 dhjetorit. Të 18 referendumit. Për votimin për shkarkimin e Bashës dhe pastaj Partia Demokratike duhet futet në një kalendar politik në grupi për rithemelimin dhe gjithë pjesëmarrësit në këtë proces duhet futen në një kalendar politik. Në qovë se ne na len jashtë një kalendari politik, nuk ja ka vlejt aji. Ai që u shuajtë revolucion. Jo, dhe që vazhdo të jetë revolucion. Edhe në qovë se fillon vetëm një tur për sëri folëtorësh. Këtu duhet ndalen për pak momente. Sali Berisha është duke marrë pjesë në organizimet e degve për 31 vjetorin e themelimit. Nga nga tjetër Basha nisi një tur takimish me bazën, ndaloi një moment në Dibër dhe prej asaj kohë nuk ka dalë më në bazë. Për nuk ka më mbështetje në bazë. Kupton, ai Xhelal Mziu arriti të mbledh sa njerëz
sa për të mbush një sal në Dibër, edhe ajo sal kishte plot laguna në mes në Bashloqe, por nuk ka rëndësi. Dhe nuk ishte dialog, kush foli me Bashën, përveç se foli Basha në mënyrën e tij të zakonshme, nuk ka, edhe Basha le ta vazhdoj daljen e tij në bazë, paktën duhen mbajt demokratët në një regjistër politik. Basha ku foma non grata dhe ku foma grata e Partisë Demokratike, tha Edi Rama pas ditën e sotme për Berishën dhe për Lulzim Bashën. Vetëm një fjali për këto. Faktikisht, kjo të regon që opozita është krejtësisht jashtë rolit saj, kushtetues dhe politik dhe moral, pra për të qenë përball Edi Ramës, dhe Edi Rama po bën qef. Faleminderit. Faleminderit zoti Mustafaj, faleminderit për bisedën mbrëmjen e sotme. Ky ishte Radari për sot. Do takohemi nesër në orën 19. Mirupafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.